po, po, s'ka rasti, sot e si vjet, kom vendus moment edhe e kom bo. Oke, okay, vëndryshe pa po. Është diçka një pjesë e jemja, është një pjesë e jetësime, pjesa ma ndritur e jetësime, dhe kështu kam vendus që ta kem pjesë dhe ta... Dura time, doktoresha time, doktoresha e... e UÇK-s për gjithë zemëratat e reja, natyrisht ju mund ta shihni ato, ta bëni pak Google, ta shihni fotografinë teksa doktoresha ka qenë në ndihmë të gjithë atyre të cilët e kanë sakrifikuar jetën për lirinë e Kosovës. Tani kur flasim 15 vjet pas pavarësisë dhe kaq shumë vite pas luftës, a jemi aty ku duhet jemi doktoresh? Jo. Ndryshë, ndoshta ato gjenerata ose gjitha ata ushtarë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, kemi pas shpejt se gjërat do të rregullohen shumë më shpejt, që nuk do të përballemi me problemin që po përballemi edhe sot, që Kosova do të jetë konsoliduar, do të jetë ndërtuar dhe do të jetë një vend i dëshiruar për të jetuar, ndërsa sot po e shohim mbi 100.000 qytetarë kanë braktisë Kosovën dhe kategori të ndryshme, edhe të cilët punojnë për institucione publike dhe në institucione private, po dhe njerëz të cilët ndoshta për një jetë më të mirë po e shohim perspektivën perëndim dhe kjo është gënjeshtër. Po, sidomos edhe më problematike për arsye se migrimi ndoshta edhe është duke ndodhur në secilin vend Ballkanit, por duke ju referuar profesionit tuaj doktoresh, duke e parë se shumë mjek ku largohen nga Kosova, kjo është pak më brengose kur po ik ajo pjesa e kualifikuar dhe kur pjesën më të mirë të shoqërisë po e merr një vend tjetër. Ktu është një lloj shqetësimi, besoj. Kjo është e keqja sepse para luftës, nëse ti veç ke qenë mjek edhe ke emigruar në Gjermani, s'kan pranuar me punua si teknik medicinal, po. Dhe më mjek. Ndërsa sot po e pate diplomen, po e pate licencën si mjek, me automatizëm, veç me një gjuhë gjermane dhe ti me automatizëm pranosh që të punon në institucione shëndetësore në Gjermani, dhe kjo është e dhimbshme, sepse Kosova investon për me bo një mjek, sepse me u bo një mjek, pa qenë specialist, në bëjtë ndikon 20 vite shkollim, që në fakt familjarët investon Kosova në këto kuadrë, dhe në fund, posa të licensohen, posa të diplomohen, po shohim alternativë. Ndoshta është edhe problemi edhe tek ne, se ne kemi pas probleme edhe të punësimit të profesionistëve shëndetësorë. Në thonë, kanë diplomuar, dhe ndosht me prit me vite që të punësohen. Dhe ndoshta kjo është arsyeja, dhe është kushtet që po i frënë Gjermania dhe vendet në tjera, po e shofin që është ma perspektiv dhe është pa mundshëm. Si të mbanë këta njerës këtu? Me trajtim të dinitetshëm dhe me paga të dinitetshëm. Vetëmja mundësi është kjo trajtimi dinitetshme dhe paga të dinitetshme, po edhe një infrastruktur të mirë në për institucionit publike, qofë në qendrën klinike universitare, qofë në spitalet rajonale, apo edhe në qendrat kryesore të mjekësisë familjare. Të ofrohet një infrastruktur e mirë, trajtimi mirë dhe paga të dinitetshme. Për një gjë të tillë, padyshim që gjithë urojmë, doktoresha